Haide, haide. Ce bëm këtu? Jam duke bërë vokalizë sepse kam ndërmend të mësoj ty. Mua? Po. Mirë, do të ta thyej opinionin. Ashtu? Do të ta thyej për mirë. Kapi një notë tjetër, një më bas profondo. Mund të më testosh përveç muzike, se kam më të thjesht me shpulla. Më bëj një më të ndërlikuar në që diti. Me kështu me shuplaka, ha? Si me shuplaka? Kështu për a kam vesh muzike. Po ja pra shumë. E qërë është kjo? Kape ti për shumë. Si e bërë? E pra, këtu është problemi. E nuk është vokalist kjo? Nuk është vokalist, po këtu testohet vesh i muzike, sa kje apo jo? O zoti ma. Nuk mundem. Pjata që ty është në trëdafilat. Shkuam në një buzuk grek, atje ku festohet për jetën. Duhet festojmë për çdo ditë që jemi në jetë. Cila perëndi greke do ishe ti? Unë perëndi greke? Se di, a do ketë në i perëndi greke kaq të bukur sa unë? Por, se di. Se Dionisi të shkon? Dionisi unë? Po, të shkon, shumë. Era, Leskovik. A për këthon një nga Leskoviku, një pjesë, edhe pjesë nga Shkodra. Iku Leskoviku se ke valet greke, si a thek shefare nga le. Doli direkt Shkodra në plan parë. Sepse në fakt, kjo, ty është një kërcim ma shpullor më shumë, dhe unë të them të drejten, më pëlqen që ma shkullit bëjë rolin e vetë, që nuk janë futur kur në atë pjesë. Së shumë se ishte irsi si një burri vogël që kërcete. Por, Flori, ti e Flori dhe kjo nuk mohohet, pra është e ngullur.
Ti e Flori që ditë kërceje, ka marrë vesh gjithë, deri në Amerika vaj t'i farë. Du t'a provosh me Valbona së t'indari t'a kërcer, se Valbona është e prerë për t'kërcyër valzimet greke. Unë po, nëse Bona se ka problem. Valbona, ti kërcen shumë bukur valzimet greke. Unë e diktë, sepse në disa festat përbashta me miqë ku kemi qënë, ti keshën bretresha festës, unë me dojë që Zorba si mund t'a vini prapë me Flori dhe Valbona t'a shikojmë një provë. Kërcyer me Bonën këtë. Kisha të drejtë apo jo? Wow! A ju thash sa bukur kërcen te Valbona? Valbona me sharm. Po ti nuk qenke Valbona, ti qenke zysh Valbonën kërcim. Bravo, 10 pik Valbona. Po ta dia do e kisha për detyrë. Valbona do gjykonit në më mirë. Do ishim ne juria për Valbonën. Aha, Eduard, e ca pik për Valbonën. 10 me yll. Me yll. Okej. Për Valbonën, sa pik mbledhin? Po ku ka fjalë, s'ka not. S'ka fjalë, ai pikët. A shpëtimë kur vjen në mënyrë spontane pastaj, që ishte një mrekulli, një 20. Bravo. Unë mendoj që nota për të është si bukuria e saj e përjetshme. Duhet të kishe qeshur dhe pak më shumë, shumë pak më shumë. Ishe... A tu ta kam kaluar, ti vëdo, pak më shumë. Ta marrë dot, ka të qeshur, ta marrë dot. Do, zoti e mbani dorën kur të kërcej unë. Atëherë, ta vazhdoj kuaj lash. Po, po, mundoj. Rreshti u boj qik lëmsh, me thënë drejten, kështu që për këtë arsye, unë do jap një 9. Edhe unë jam e të njëjtit mendim, do doja në fakt të shikoja të kisha një 5-6 balerin në gjatësin të ëndë, nuk them që balerinët janë shumë të mirë, por në rastin konkret, pikërisht, në këtë valzim do doja të shikoja një 6 Flori. Më pëlqen serioziteti jot dhe vazhdoj ta theksoj ambicia shumë e madhe jotja për të triumfuar në çfarëdo lloj, qoftë edhe në çdo detaj të kërcimit. Gjë që nuk e pash ke era në këtë kërcim dhe era është koshiente për këtë gjë, kështu që nuk do ta jap dot 10-ën Flori, por do të jap një 9 plus. Faleminderit. Valbona voton? Unë jam mes 10-ës dhe 9-ës, po ishte energjia kaq e bukur, kështu që më lejoni të jap një 10 edhe pse era edhe fizikisht. Faleminderit për atmosferën e erës dhe Florit.